Fondi Shqiptar i Zhvillimit synon të ndërhyjë në 4 rajone të vendit që kanë potencial turistik dhe ekonomik për të përmirësuar gjendjen e akseve të rrugëve lokale. Dy kontrata të prokuruara në sistemin e agjencisë së prokurimit publik tashmë kanë dy emra kompanisë të njoftuara si fituese ku secili do të mbulojë dy rajone. Konkretisht, FSHZ njoftoi se për kontratën ndërhyrje për përmirësimin e strukturave mbrojtëse. Veprave të artit, rajonet 1-2 me fond limit 375 milion lek, është pallur fitues operatori ekonomik Vëllezërit Hysa me një ofertë 334 milion lek. Kjo ofertë është sa 62.2% e fondit limit. Në procedurën e dytë, ndërhyrje për përmirësimin e strukturave mbrojtëse veprave të artit, rajonet 3 dhe 4, fituese është pallur kompania Alp Building. Oferta e kësaj të fundit ishte 292 milion lek, apo sa 78% e fondit limit të vënë në dispozicion. Si pas FSHZ, ky projekt parashikon gjithashtu edhe ndërtimin e rrugëve të reja, të cilat nuk kanë gjurme ekzistuese, por që vlerësohen për ndikimin që do t'japin në zhvillimin ekonomik dhe social të zonës, duke konsideruar lidhjet me zonat e parashikuara për agroturizëm, lidhjet me objektet e kultit. Për rikonstruksionin e rrugëve parashikohet të ndërhyet në disa kategori punimi.